Një ditë para se të shpallte datën e zgjedhjeve në qershor të këtij viti, presidenti Avjosja Osmani kishte shkarkuar kryetaren atëherë të KQZ-s Valdi Tedaka. Daka ndon se kishte mandat për të udhëhequr me KQZ-n edhe 4 vjet. Në një konferencë për media, atëherë pati paralajmëruar se do të ndërmarr veprime ligjore. Por në gjykatën kushtetuese, çështjen Daka nuk e kanë dërguar deri më tash askush, as nga partitë politike apo avokati i popullit. Në raportin e progresit të Komisionit Evropian është përmendur pikërisht shkarkimi i Dakës dhe kjo çështje. Në raport thuhet se ky veprim i presidentes nuk mund të mbështetej në mënyrë adekuate as me arsyetimin e vendimit, as nga bazat e shënuara të ligjit për zgjedhje të përgjithshme. Menjëherë ka nisur paralajmërimet se kjo çështje do të dërgohet në gjykatën kushtetuese, por që nuk po i bëjnë fare përshtypje presidentes Osmani. Interpretimi i ligjshmërisë së vendimeve të presidentes është kompetencë e gjykatave kompetente, jo emisioneve që të japin deklarata e konkluzionet të tila. Mua nuk do të mund të më zbraps as kush me kërcënime për dërgim në gjykatën kushtetuese, sa për mua le të më dërgojnë çdo javë nga një rast. Ajo madje nuk po pajtohet me raportin e Komisionit Evropian as për kritikat në procesin e vetingut. Prandaj vetingu jo vetëm që është i rëndësishëm, por është edhe i domosdoshëm. Dhe vetëmja mënyrë për të arritur të gjitha ato synime që edhe vetë Bashkimi Evropian i ka paraqitur si kërkesa dhe prioritete për Kosovën për vite me radhë. Për dallim nga ajo që konstatohet në raportin e Bashkimit Evropian, ky proces do të jetë i vazhdueshëm dhe gjithëpërfshirës. Ajo tha se në luftën ndaj krimit të korrupsionit nuk ka kompromis, derisa ka thënë se presim për krahje të plot nga BE-a. Lirta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë.